Nga sot, ti vendoset masa prej 100% për produktet importuara me origjinë nga Serbia dhe Bosnia. Taksa prej 100% ndaj produkteve serbe u bë moll sherri mes shtetit më të ri në Evropë dhe atij më të fuqishmit në botë. Pa kaluar një javë prej se ky vendim i qeverisë kosovare hyri në fuqi, është sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo ai që kërkoi heqjen e kësaj mase. Këtë amerikani ja tha hiq më pak se vetë shefi të shtetit Kosovës Hashim Thaçit kur e priti në takim në shtëpinë e Bardh këtë të martë. Por, dy ditë pas kësaj kërkese të amerikanit, ai që qëndron prapa këtij vendimi u shpreh më i vendosur se kur se nuk do të ndroj mendje karshi Serbisë. Ky vendim, sado që njerëz po mendojnë se është një kalkulim ditor, kush e dion, mos bëni llogaritje të tilla kurkush. Planifikani që mund bëhet shumë gjatë. Bile Haradinaj në këmbim të heqjes së kësaj mase kërkoi diçka nga shteti i fqinj. Njohja e Kosovës nga Serbia. Mbetet të shihet nëse kjo do të jetë fjala e fundit e shefit të ekzekutivit kosovar, meqenëse në disa raste Kosova si shtet, shkaku i presionit amerikanëve është detyruar të ndrojë një sër vendimesh të marra. I tilli ishte rasti i nismës së presidentit Thaçi për ta bërë ushtrin vetëm përmes një ligji që vetë kishte dorëzuar në kuvend. Atë botë, Washingtoni pati reaguar duke këmbgulur që kjo të bëhet vetëm me ndryshime kushtetuese dhe përmes një procesi politik gjithëpërfshirës dhe përfaqësues që pasqyron demokracinë shumë etnike të Kosovës për një vit të gjysmë. Amerika, si jo në rregullë, pati konsideruar edhe iniciativën e 43 deputetëve për zhbërjen e gjykatës speciale në dhjetor të vitit të shkuar. Por më shumë nga ishpërfaqësuesi i Washingtonit në Kosovë, Greg Delaware, nisma për shfuqizimin e këtij organi u pat konsideruar si thik pas shpine për shëbat. Tjetër përplasje ishte çështja e demarkacionit, ku kryeministri aktual, atë bot opozitar, e kontestonte marrëveshjen ndërshtetërore me Malin e Zi, anëse se SBA garantonte të mos jetë cenuar kufiri. E këtë departamenti i shtetit e pati bërë disa herë derisa nuk ndodhi votimi në kuvend, pikërisht nga qeveria e Haradinajt, veçse me një ujdi shtesë për korrigjimin e gabimeve eventuale. Washingtoni i pati bërë presion gjashëm edhe 6 vite më parë që Kosova të pranoj fusnotën për mes e cilës kjo e fundit në përfaqësimet rajonale do të prezentohej me një yll në të gjatë e pa nocionin republikë.